Të kthehemi një projekti bashkëpunues mes shoqatës për autizëm si dhe ambasadës zvicerane në Prishtinë, të cilët po mundohen të jetësojnë programin për edukimin e prindërve me fëmijë autik, pra që ata vetë mund t'ju japin mësimet e nevojshme fëmijëve të tyre. Sunita Kurti nga shoqata e autizmit, drejtoresh njëkohësisht dhe psikologe aty, është në studion tonë. Mirë se erdhe. Faleminderit që je këtu, dhe Aida Topanica nga shoqata e autizmit, psikologe gjithashtu është në studion tonë. Mirë se erdhe, Aida. Mirë se gjeti. Lumi dhe Delina të kuqt e emisionit tonë. Sonte në shoqërojnë. Po përshtaten shumë shpesh, po ja që dojnë ngjyrën e njëjtë. Atëra për a shpjegoni më shumë programin, sepse është besoj një program që shumë prindër do t'i gëzohen, në veçanti ata të cilët nuk e kanë mundësinë financiare që t'i përkrahin me edukime shtesë fëmijët e tyre. Po, ky projekt ka si iniciativë e vetë shoqatës, duke i pa një numër të madh të prindërve që paraqiten shoqatë për të kërku këshilla apo edhe për të fillu trajtimin e fëmijëve të tyre, por që mandej në pamundësi të kushteve financiare, por edhe gjeografike, të pas parasysh që mund me jetu në zona rurale, brenda të thellat në komunën e Prishtinës, sepse projekti është fillimisht vetëm për komunën e Prishtinës. E kemi pa shumë të nevojshme që të nisim këtë iniciativë në mënyrë që vetë trajtimi faktikisht shkojnë familjet e tyre, po shprehna kështu figurativisht, apo për ta shtjelluar më shumë që profesionistët të shkojnë nëpër shtëpi dhe të trajnojnë prindërit se si të punojnë me fëmijët e tyre. Kjo realizohet fillimisht përmes vlerësimit të fëmijëve që i bën profesionisti nëpër shtëpi, edhe mandej harton objektivat në bashkëpunim me prindin, cilat objektiva mandej thjeshton hapa sa më thjesht që me u arrit prej fëmijëve sa më shpejt. Në rast se këto për shembull ngecin objektivat apo diçka për prindërit është e pakuptueshme, atëherë vlen cekët që vizitori do të bëjmë vizita çdo 2 javë nëpër familje, me pasi se po shkon mbarvajtja e punës. Çfarë grup mosha do t'i përfshijë projekti, tek cilat grup mosha do të mund të ndihmoni? Grup mosha që do të përfshihen në këtë projekt janë prej moshës 2 vjeçare deri në 18 vjet. Kjo është grup mosha që edhe ne si shoqatë komplet ofrojmë trajtimin, po edhe në projekt janë përfshirë pikërisht kjo moshë. Do të thotë prej 2 vjet, familjet të cilat në shtëpinë e tyre kanë një fëmijë me autizëm mund të përfitojnë nga ky projekt, por mosha e fëmijës duhet të jetë prej 2 deri në 18 vjet. Ju shehni prindërit, besoj sa të dëshpëruar janë ata me sistemin, sepse përmenda edhe në fillim që realisht sipas ligjeve të vendit tonë, secili fëmijë ka të drejtë për edukim të barabartë dhe pa pagesë, por kjo realisht nuk ndodh, sepse kur është autizmi ata duhet të paguajnë shtesë për fëmijët e tyre, sa të dëshpëruar janë dhe sa të gatshëm janë për që vetë të marrin iniciativa për fëmijët e tyre. Faktikisht është shumë e vështirë, ashtu që edhe e tha, sepse është përveç barës emocionale të prindit që është duke u përballë me një diagnozë që sado që janë duke u zhvillu hulumtime, mbetet ende autizmi është ende një enigmë, kështu që përballen me mjaft vështirësi, ndërsa kur të vjen edhe vështirësia financiare, atëherë bëhet situata mjaft e ndërlikuar. Edhe për këtë arsye, domethënë, ka lindë edhe kjo iniciativë e jona në mënyrë që sadopak të ndihmojmë prindërve që të trajnojmë ata të punojnë me fëmijët e tyre, sepse nëse edhe shohim praktikisht është prindja që kalon një kohën sa më të gjatë me fëmijën. Edhe kur i sillin në qendër për trajtim, pjesën tjetër të kohës e kalojnë me fëmijë. Ndërkaq bara financiare, ashtu siç e përmendë, domethënë shoqatat e pas parasysh që nuk gëzojnë ndonjë mbështetje permanente nga shteti, janë detyruar që me pagesë të ofrojnë këto shërbime në mënyrë që normalisht funksionon shoqata me profesionistë, me gjëra të tilla. Pra, domethënë është shumë diçka që na e kemi pa dhe ka lind praktikisht prej nevojës të i pa prind në çfarë situata janë. Dhe sa gjatë do të zgjatë projekti, sa kohë keni përmarrëveshjen për këtë program? Ky projekt do të zgjatë 6 muaj, do të fillon prej muajit korrekt implementimi i tij dhe zgjatë deri në muajin dhjetor, po efekti i këtij projekti është shumë i gjatë për arsye se
prindrit edhe familje që përfitojnë nga ky projekt i shfrytëzojnë ato gjatë gjithë kohës për punë me fëmijën e tyre. Do të thotë ata mësohen se si me lujt me fëmijën e tyre dhe që ajo me ndihmu aty në zhvillimin e tyre social ose psikologjik. Do të thotë efekti i këtij programi është shumë i madh pavarësisht kohëzgjatjes që ka vetëm 6 muaj. Sa familje do të përfitojnë? Sa fëmijë do të përfitojnë 20 fëmijë, që është një numër i konsiderueshëm marrë parasysh që ne kena bërë projektin edhe më herët si shoqat, po mbështetja ka qenë vetëm për një numër më të vogël të fëmijëve, se projekti përfshin monitorim të vazhdueshëm edhe brenda shoqatës, po edhe psikologu në terren që del dhe i viziton familjet, edhe pa mbështetje të donatorëve si që tha edhe Sunita, është vështirë me i realizu dhe me i ofru edhe këto shërbime. Si ka qenë përzgjedhja e këtyre fëmijëve? Përzgjedhja e fëmijëve është arsyeja pse na jena këtu sot, do të thotë na këtu ju bëjmë thirrje të gjithë atyre familjeve që kanë fëmijë me autizëm prej moshës 2 deri në 18 vjet, që të aplikojnë të bëhen pjesë e këtij projekti. Tash është koha dhe faza e parë e projektit, që është pikërisht hapja e thirrjes edhe trajnimi i psikologut që do të në terren, nga supervizeri edhe përcaktimi edhe i supervizerit që ka me mbikëqyr brenda shoqatës. Do të tash është faza e parë edhe është arsye që na kena ardhur prej muajit korrekt fillon veç implementimi dhe puna direkt në terren. Kështu që kthehemi me ju bë thirrje sa më shumë prind me apliku në mënyrë që na me pas me përzgjedh pastaj edhe në bazë të kritereve që janë caktuar. Deri me datën 10 është e hapur thirrja, mund të paraqiten shoqat, ndoshta është mund ta tregojmë po faqen ku mund të aplikojnë. Po, domethënë email info@autismiviz.net, po më edhe nëse e bojnë like faqen tonë Facebook shoqata Autizmi Prishtinë, është edhe aty thirrja, ku ata mund ta shfrytëzojnë edhe numrin e telefonit për të thirrë dhe për të sqaruar për pyetje që ai kanë apo paqartësit. Kriteret janë që fillimisht të jenë të komunës Prishtinës, edhe mosha atje 2 deri në 18 vjet. Nëse te kalohet, domethënë numri, sepse veç 20 familje munden me qenë njëherë për njëherë përfitus, atëherë janë kriteret tjera, është edhe varësisht kushtet që i kanë familjet, mundësi që i kanë, a janë trajtuar ndonjëherë fëmijët. Po mosha, për shembull, ka ma shumë përparësi një prind që sjell për fëmijën e vet që i ka 3 vjet, 4, apo për një prind që i ka fëmija e vet 15 apo 16 vjet. Ka luan rol mosha në përzgjedhje? Faktikisht te autizmi, po mandej kur të fillojnë, domethënë nëse numri është i madh edhe fillojnë kriteret tjera janë që fëmiu të jetë, nëse fëmiu ka sjellje shumë të papërshtatshme që din me karakterizu autizmin, edhe është shumë sfidues për familjen, atëherë këto familje do të kenë prioritet. Domethënë sepse familja është duke u përballë me një problem edhe na po dojmë i ofru ndihmë që me te kalu atë. A ka me qenë ndonjë kështu me siguru jo që ata fëmijë për një me kanë autizëm, ndoshta munden me qenë diagnostifikum ose fare diagnostifikum me autizëm? Normalisht që diagnoza është një tregues që fëmiu ka autizëm, por megjithatë shumë familje për arsye të ndryshme ju mbesin fëmijët pa diagnostifikuar. Në këtë rast na nuk po dojmë me lënë jashtë projektit, por gjithsesi ka më qenë një komision vlerësues i cili ka më vlerësuar rastet, domethënë edhe në bazë të shenjave, elementeve të autizmit, edhe këtyre kushteve tjera që i përmendëm. Sunita, takoni shumë prindër, besoj sot informuar janë ata dhe sa janë gati për punë me fëmijën e tyre, sepse besoj që në momentin që një prind e kupton që fëmijën e ka të diagnostikuar me autizëm, fillon kërkimet e vet, qoftë në libra, qoftë online, dhe sa realisht janë të informuar prindërit kosovar të këtyre fëmijëve. E tha, po shumë mirë, se në momentin që i shojnë disa elemente, ndoshta është mirë me shfrytëzuar emisionin edhe me u bë apel prindërve që mos të vrapojnë për internet, hulumtojnë, po mendoj sepse është një gjë që vetëm ja u rrit ankthin, ja u rrit atë, ja u vështirëson gjendjen emocionale në të cilën vet janë. Po të konsultohen me një profesionist edhe domethënë ato më dyshje të shfrytëzojnë kërkimin në aspekte pozitive.
fëmijëve, si të luajnë, ose si të mësojnë në një veprim të caktuar këtyre fëmijëve. Do të mos të mendojnë ato anet negative, por ta shfrytëzojnë sepse edhe video të tilla ka mjaft shumë nga persona rreth botës që i shfrytëzojnë njohuritë dhe i ndajnë. Definitivisht, këtu deshta me u lidhë, se dim që interneti ka anë negative, po i ka dhe gjithashtu anë pozitive. Njërë që me bo ma të qashme për gjitha këto familje, kish me qenë efikase një ndim virtual, ta zënë një krimi grupit, ta zënë Facebook, prej njerëzve kompetent, këtë rast ta zënë më shoqëria juj, që me kriju një grup që me bo ma të shtrirme dhe ma të qasshëm për këto familje, sa kish me qenë efikase krijimi i një grupi apo një rjeti t'il. Po, ndoshta i kish pas edhe benefitet, po e pata se për shembull prindi nëse e vren që me fëmijën, me zhvillimin e fëmijët vet nuk po shkon diçka mirë. Edhe fillon edhe i kërkon ato domethënë nëpër internet, mund me asocu me diçka tjetër, ndoshta fëmiu hiç nuk ka autizëm ose edhe nëse ka, domethënë e marrin shumë tragjikisht. Kështu që për ato edhe e pata edhe u shpreha që ma mirë është me u konsultu me një profesionist, sepse diagnoza e autizmit nuk jepet me një as me shenja që i lexon në internet, po as me një vizitë tek profesionisti. Do të thonë është një proces që duhet me u përcjell tek fëmiu, që vazhdimisht të paktën 6 muaj minimumi në mënyrë që më pas të diagnostifikohet. Kështu që sa i përket gatishmërisë prindërve, ka prindër që janë të informuar edhe janë të gatshëm të bashkëpunojnë. Do të thonë prej projektit e përmendje dhe Aida, ky projekt ka qenë para një viti, po në ende vazhdon, është në mbështetjet Save the Children, në cilët na veç kena fillu, kemi apliku me një numër ma të vogël, edhe ka pas prindër që shumë kanë qenë bashkëpunues edhe kanë përfitu prej këshillave të profesionistit, edhe e kanë mësu metodën se si me u qas fëmijët vetë. Çka është e rëndësishme Aida që të di prindërit me fëmijët me autizëm, çka duhet të jetë domosdoshme që këta prindër të dinë për trajtimin e fëmijës të tyre? Në fakt, procesi diagnostikimit edhe kjo mundet me ngadalësu vetë edhe qasjen në trajtim. Prindrit janë gjykust e parë ma të mirë që e vrenë që fëmija e tyre nuk ka zhvillimin sikur një moshatar i ti. Do të paka shumë krahasimi me moshatarët, në fillim, se normalisht pastaj krahasimi nuk është që shërbem, po është si faza e parë kur prindi e vren, që janë edhe gjithmonë arsyeja pse prind drejtohen tek ne, kur ata vetë e vren që diçka nuk po shkon në rregull me zhvillimin e fëmijës së tyre. Atëherë e drejtohen të na, pastaj procesi do të trajtimi ofrohet edhe në rastet kur fëmija nuk ka diagnoz, po edhe na i vrejmë elementet e spektrit. Do të nuk ka kufi që na e ndajmë dhe thojmë ky fëmijë ka autizëm, merr trajtim. Në momentet kur ndërhyrja e psikologut është e nevojshme për me stimulu, qoftë edhe veç me stimulu një fëmijë, atëherë na i ofrojmë trajtim për atë fëmijë. Dhe sa pastaj aplikojnë prindërit trajtimin që ju jepni, jo këtë që do ta bëni tash, por këshillat në shoqat në përgjithësi? Ka, po mënej, ashtu raste të ndryshme, sepse fëmijët kur vinë shoqat mas pari nështrojnë një vlerësimit, në bazë të ati vlerësimi hartojmë edhe planin individual, po përveç planit individual të punës në qendër me psikolog që është intenziv, shoqata hartojnë edhe planin për shtëpit prindit. Po ai plani për shtëpi bëhet pak ma i relaksum, do më thonë për ambientet shtëpijake, do më thonë sepse roli prindit nuk mundet me qenë si i një profesionisti që me ullë ball për ball, sepse vetë lidhja nuk është ma emocionale dhe është ma ndryshe. Mirë po janë disa teknika, janë disa parime që prindit duhet me i përcjell në mënyrë që me pas fëmija sukses. Të e pas parasysh anën emocionale, shpesh prindërit lëshojnë pe kur duhet, për shembull me insistu dikën. Gjë që mandej mundet më përcjell me përforcimin e një sjellje të papërshtatshme që na vetëm e kemi bo target me eliminu. Po.
E që në fakt bashkëpunimi i prindve neve na bën shumë me po fëmia në fakt ka shumë sukses në rastet kur prindi është bashkëpunuese dhe i ndëgjon këshillat që na i japim. Se takimi edhe kjo konsultat me prind për fëmijët që marrin trajtim tek shoqata jonë është e përditshme dhe ata çdo ditë marrin këshilla ose marrin mënyra se si duhet t'i qasin fëmijës. Projekti që e kena tash është për ata që nuk kanë qasje të vinë në shoqat, për fëmijët që nuk kanë mundësi të përfitojnë trajtim direkt nga shoqata, do të për mi ofru trajtim në shtëpi. E që po. E që është një mundësi shumë e mirë. Na tregon edhe njëherë, faqen dhe afatin kohor për gjitha ta prindër që po na ndjekin, sepse besoj që tash na vërshojnë edhe pyetjet në faqen tonë. Ku ishte faqja, si ta gjejmë, dhe afati ishte deri më 10 korrik? Deri më 10 korrik është afati me u paraqit. Munden me bo like faqen shoqata Autizmi Prishtinë, edhe aty munden me gjetë informacionet, por gjithashtu munden me na shënu edhe email në info@autizmivis.net apo të na thrasin numrin e telefonit 045 442 343. Shumë mirë që edhe na edhe numrin dhe projekti pastaj fillon në muajin korrik dhe vazhdon deri në fund të dhjetorit, pra do të keni ndihmë në për shtëpitë tuaja me fëmijët, që është një ndihmë e mrekullueshme sepse gjithçka do të përpilohet aty në bazë të nevojave pikërisht të këtyre fëmijëve. Vajza, faleminderit për kohën dhe suksese me projektin. Shpresoj që do të gjeni donator në të ardhmen që të përsëritet për numër më të madh të fëmijëve projekti. Njëkohësisht edhe mundemi me ftu nga emisioni kompani ose organizata të ndryshme që janë në të interesuara të kontribuojnë tek fëmijët me autizëm në vendin tonë, që të bëjnë donacion dhe që projekti të zgjatet ose të hapet për ma shumë fëmijë. Realisht autizmi është një çështje jo shumë mirë e definuar dhe përveç prindërve të cilët kanë fatin që të ballafaqohen me fëmijë me autizëm, të tjerët shumë shpesh kanë dilema se çfarë është autizmi, cilat janë simptomat dhe të tjera pyetje të cilat mund të jenë për kokat e tyre. Gjendjona Qerimi në kronikën në vazhdim na sjell një përmbledhje më shumë për definicionin dhe simptomat e autizmit.